Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjirani, së bashku do t'jemi në vim. Rënja internetit në disa vende të botës që ka krijuar kolaps ndërkombëtar në institucione bankare dhe aeroporte, nuk ka prekur sistemet kompjuterike të aeroportit të Rinasit. Aeroporti i Tiranës dhe Ministria e Infrastrukturës sigurojnë se sistemet e tij kanë mbetur plotësisht funksionale. Ndryshime mund të ketë vetëm në oraret e fluturimeve, si për mbërritjet ashtu edhe për nisjet. Aeroporti këshillon pasagjerët të verifikojnë oraret e fluturimeve. Blackout-i ndërkombëtar i internetit nuk ka prekur sistemet kompjuterike të aeroportit ndërkombëtar në Rinas. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka sqaruar se aeroporti i Tiranës ka një sistem të dyfisht me anë të cilit mund të vijojë operimin, por kjo nuk përjashton mundësinë e vonesave në fluturimet e programuara. Fluturimet e orareve të mëngjesit janë nisur në kohë dhe pa probleme. Kjo pasi aeroporti ndërkombëtar i Tiranës ka një sistem të dyfisht, i cili mundëson funksionimin pa probleme të tij. Gjithsesi, vonesa pritet të shkaktohen orët në vazhdim nga fluturimet që do të vinë nga aeroportet e tjera, në varësi të sistemeve të ndryshme të operimit. Në një sqarim zyrtar, aeroporti ndërkombëtar i Tiranës u kërkon qytetarëve që të verifikojnë më parë oraret e nisjes me kompanitë ose agjencitë e fluturimeve. Për shkak të ndërprerjeve në aeroportet e vendeve të tjera të prekura, mund të ketë ndryshime në oraret e fluturimeve, si për mbërritjet, ashtu edhe për nisjet nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit. Këshillohet që të gjithë pasagjerët të verifikojnë oraret e fluturimit drejt për drejt me linjat ajrore ose agjencitë e tyre të udhëtimit përkatës. Në faqen zyrtare të aeroportit të Rinasit, vërehet se ka fluturime që nuk kanë një status të qartë për orarin e fluturimeve gjatë pasdites së të premtes. Më herët edhe drejtori aviacionit civil Maksim Etemaj sqaroi për ABC News se aeroporti ndërkombëtar i Tiranës operon me një sistem të dyfisht, por pavarësisht kësaj nuk përjashtoi faktin e vonesave në fluturime. Shkojmë njëherë në një informacion të në minutave të fundit, kur për ABC News ka reaguar gjithashtu edhe Banka e Shqipërisë, e cila siguron se sistemet e Bankës së Shqipërisë janë tërësisht funksionale. Gjithashtu informon se nga konfirmimet edhe nga bankat e tjera në vend, aktiviteti i tyre vijon normalisht. Ndërkohë do të mbesim në të njëjtën tematik, ku kolegja Gerta Vasku është në aeroportin e Rinasit për na përcjell të tjera detaje. Gerta, të përshëndet, cilat janë detajet që ke mundur të mësosh duke kontaktuar edhe me burimet të tjera aty në Rinas përse i përket lëvizjeve nga ky aeroport? Të përshëndesë Elisa, atëherë situata e krijuar mëngjesin e sotëm e ndërprerjen e funksionimit të sistemeve kompjuterike globale që ka prekur shërbimin e check-in dhe rezervimit nuk ka ndikuar në aeroportin e Rinasit, sikurse ka sqaruar edhe më herët zyrtarisht TIA. Kjo për shkak se aeroporti ndërkombëtar i Tiranës funksionon me sisteme të dyfishta, çka ka sjellë dhe një menaxhim të mirë të situatës. Megjithatë, nga një vëzhgim që un kam bërë terminalin aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, vërehen në monitor që ka vonesa të fluturimeve nga shtetet e tjera, pra të avionëve që nisen nga shtetet e tjera drejt Tiranës, dhe nuk është e qartë se sa orë vonesë do të ketë, por megjithatë, sikurse edhe TIA dhe Ministria e Infrastrukturës ka njoftuar zyrtarisht më herët, pritet që në orën në vazhdim të vijojnë vonesat e fluturimeve nga shtetet e tjera, kjo për shkak të avarisë që është krijuar mëngjesin e sot me rënjen e internetit në një krizë globale, pra duke shkaktuar blackout në shumë aeroporte të botës. Megjithatë, TIA i ka kërkuar pasagjerëve që të vijojnë të monitorojnë të gjitha oraret e fluturimeve të tyre, ndërkohë që i ka garantuar për komoditetin dhe sigurinë e tyre. Duhet theksuar pra që aeroporti ndërkombëtar i Tiranës nuk është prekur nga një krizë e tillë globale për shkak të funksionimit me sistem të dyfishta, ka mundësuar që të mos ketë vonesa të fluturimeve që nisen nga aeroporti i Tiranës, megjithatë, orët në vazhdim sigurisht do ketë vonesa nga fluturime që nisen nga shtetet e tjera drejt aeroportit të Tiranës.
Megjithatë, tani në fluksin e turizmit duhet ketë edhe shumë turist që vinë në Shqipëri ose që kanë mbaruar pushimet për të ikur. Nuk e di nëse ke konstatuar ndonjërin prej tyre ku ke pasur mundësi edhe të komunikosh lidhur me vonesat që kanë shkaktuar lijat e tjera ajrore për nisjen e tyre nga rinasi ose mbërritjen. Në fakt, aeroport, terminali aeroportit të Tiranës sigurisht që është plot me pasagjerë, duke qenë se jemi edhe në pikun e sezonit turistik. Megjithatë, nga kontakte që un kam pasur me pasagjerë dhe kryesisht e turistë të huaj, shumica nga komunikimet që un kam pasur më kanë deklaruar që nuk kanë pasur vonesa të fluturimeve të tyre. Megjithatë, ka pasur edhe nga ata që për shembull që kanë vonesa drejt Italisë me rreth 3 orë të fluturimit të tyre. Megjithatë, duket se nuk është një situatë alarmante në aeroportin e Tiranës, sikurse edhe TIA e ka konfirmuar më herë që për shkak të operimit me sistem të dyfisht nuk ka ndikuar në krizën globale që ka prekur para ditën e sotme aeroportet në shumë vende të botës. Dhe ky është një lajm tetë pozitiv, të falenderoj shumë Gerta Vasku. Dhe pas skandalit me mikrokredit, Prokuroria e Tiranës ka sekuestruar kompanitë Final dhe Mikrokredit Albania. Në njoftimin zyrtar, Prokuroria thotë se të dyja kompanitë dyshohen për kryerjen e veprës penale, mashtrim me pasoja të rënda, të kryer më shumë se një herë dhe në bashkëpunim. Ermalvia sjell më shumë të dhëna. Ermal, të përshëndes. Lista tashmë Prokuroria e Kryeqytetit ka kërkuar sekuestrimin e dy shoqërive, siç është shoqëria Mikrokredit Albania dhe shoqëria Final. Të dyja këto me dyshimin se kanë kryer mashtrim me pasoja të rënda, gjithashtu edhe pastrim parash. Bëhet fjalë në fakt për skandalin me Mikrokredit, ku këto dy shoqëri në bashkëpunim edhe me shoqëri të tjera përmbarimore shtrëngonin apo mashtronin qytetarë të ndryshëm, të cilët fillimisht kishin debit të këqija në banka të nivelit të dytë e të blera nga pikërisht nga këto dy shoqëri, e më pas ju kërkoheshte që të merrnin qytetarë të ndryshëm debitor kredi me interes edhe më të lartë për të shlyer, po themi, kredinë e parë që ata kishin patur më herët. Të gjithë qytetarët, thot Prokuroria e Tiranës, e kishin të pamundur për shkak të gjendjes së tyre ekonomike për të shlyer këto kredi, e më pas kishin lënë, po themi, si kolateral edhe pasuritë e tyre, të cilat janë sekuestruar edhe pse vlera e këtyre pasurive e te i kalonte, po themi, atë kredit të marrë për këtyre qytetarëve, por në mënyrë në kundërshtim me ligjin, pikërisht ato dy shoqëri përmbarimore. Në bashkëpunim edhe me shoqëritë të tjera përmbarimore, i kanë marrë qytetarëve vlera të mëdha monetare në kundërshtim me ligjin. Për këtë Prokuroria e Kryeqytetit i ka kërkuar Gjykatës Penale të Tiranës sekuestrimin e këtyre dy shoqërive për veprat penale të mashtrimit me pasoja të rënda, por edhe pastrimit të parave. Vetëm pak ditë më parë Prokuroria e Tiranës kërkoi 8 masa sigurie në gjykatë, ku 4 prej tyre me masa aresti shtëpiak dhe 4 të tjerë detyrim paraqitje, në cilësinë e personave të cilët kanë mashtruar qytetarët si përfaqësues të këtyre, po themi, shoqërive apo dhe shoqërive të tjera përmbarimore, qytetarë të ndryshëm të cilët kishin marrë me herët një kredi në një bankë të nivelit të dytë, por këto kredi të këqija ishin bler pikërisht nga këto kompani e më pas detyronin qytetarët duke ju bër shantazh apo duke ju i detyruar që të shlyenin kredit me vlerë shumë herë më të mëdha se sa kredia që ata kishin marrë më herët. Të falenderoj, Ermalvia. Ndërkohë, pas marrjes në dorë të dosjes për skandalin tek Spitali Onkologjik SPAK ka nisur hetimet. Prokuroria e posaçme ka regjistruar procedim penal për veprën e kontrabandës së ilaçeve, shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit. Për skemën e abuzimit me pacientët të sëmurë më të morë në onkologjik janë në hetim 7 mjek dhe personeli spitalit. Dosja i kaloi SPAK pas shpalljes së mos kompetencës nga Prokuroria e Tiranës. Prokuroria e posaçme ka regjistruar procedim penal për skandalin e Spitalit Onkologjik në Tiranë. Pak ditë më parë, Prokuroria e Tiranës shpalli moskompetencë për këtë dosje, dhe tashmë SPAK ka regjistruar hetimet për 3 vepra penale, duke nisur nga ajo e kontrabandës së ilaçeve, shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit. Dy veprat e para ishin ngritur edhe nga Prokuroria e Tiranës, ndërsa me kalimin e kësaj dosje në SPAK është regjistruar edhe një tjetër akuzë, ajo e korrupsionit. Hetimet po ndiqen nga prokurori Elvin Goka, që tashmë ka dorëzuar kërkesën në gjykatë për rivlerësimin e masave të sigurisë për të dyshuarit. Në qeshor të këtij viti, Prokuroria e Tiranës zbuloi një skemë të abuzimit me pacientët e sëmur me tumor në Spitalin Onkologjik, duke caktuar dhe 7 masa sigurie për mjek dhe personelin e spitalit.
Arest shtëpi u vendos për mjekun Edmond Gashi, që dyshohet se është dhe organizatori të gjithë skemës. Për personat e tjerë, gjykata e Tiranës me kërkesë të prokurorisë vendosi që hetimet të zhvillohen në gjendje të lirë. Nga hetimet ka rezultuar se këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin, përfshin mjekët specialist dhe koordinatori i spitalit, orientonin pacientët e diagnostikuar me sëmundje tumorale në klinikën private në pronësi të Gashit, por me qëllim përfitimin. Gjithashtu hetimet treguan se në spitalin onkologjik u instalua një aparaturë kobaltoterapie për trajtimin e të sëmurve, por ajo u la jashtë kushteve teknike. Ndalemi në të tjera zhvillime ku pretendimet e kishës ortodokse për pasaktësi të qënësit 2023 mbi përbërjen fetare në Shqipërinë nuk qëndrojnë. Të dhënat e përpunuara nga ABC News tregojnë se krahasuar me qënësin e 11 viteve më parë, numri besimtarve të deklaruar ortodoks në 2023-shin ka rënë me vetëm 8.12%. Shifrat tregojnë po ashtu se komunitetet e tjera fetare janë në një nivel më të lartë të të kurjes së numrit të besimtarve. Të dhënat e censit të fundit tregojnë se në total, popullësia shqiptare është ulur me 419.000 banor. Rezultati i censit 2023 në lidhje me përqindjen e numrit të krishterëve ortodoks nuk pasqyron realitetin. Kështu deklaron një reagim zyrtar Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë, duke u referuar censit të fundit, që sipas kishës të dhënat nuk janë të sakta. Regjistruesit në shumë raste nuk i pyesnin të intervistuarit për përkatësin fetare. Kemi evidencë të dokumentuar se një numër i madh besimtarësh nuk u intervistuan, sepse nuk u vizituan nga asnjë regjistrues. Kisha i referohet të dhënave të vitit 1927, ku ortodoksët ishin më shumë në numra, teksa renditeshin si komuniteti i dytë më i madh në vend pas muslimanëve, duke lënë pas katolikët. Sipas statistikës së vitit 1927 kemi këto të dhëna. Muslimanët sunnitë dhe bektashinjë përbënin 67.5%, ortodoksët 22.3% dhe katolikët 10%. Ndërkohë, sipas të dhënave të censit të fundit, në Shqipëri rezultojnë 173.625 besimtar ortodoks. Në censin e vitit 2011, ortodoks janë deklaruar 188.992. Shifrat tregojnë se ortodoksët janë të kurur me 8.12%. Situatë e njëjtë ka ndodhur dhe me komunitetet e tjera fetare në vend. Në censin e vitit 2011 rezultoi 1.587.608 musliman dhe në vitin 2023 1.101.718. Sipas shifrave, komuniteti më i madh fetar në vend ka pësuar një tkurje me 30.6%, ndërkaq në censin e kaluar të krishterët katolik rezultonin 280.921 dhe tek i fundit 201.530, duke u reduktuar me 28.2%. Në total, të dhënat e censit të fundit treguan se krahasuar me 11 vite më parë, numri popullsisë në Shqipëri ka rënë me 419.000 banor. Pra shifrat tregojnë një tkurje të përgjithshme të popullsisë, nga e cila nuk mund të përjashtoheshin edhe ortodoksët. Por po shifrat tregojnë se numri të deklaruarve ortodoks është shumë i ulët se sa i muslimanëve, çka vërteton se pretendimet e kishës ortodokse nuk qëndrojnë. Ditën kur në kuvend u votua deklarata e parlamentit për heqjen e gjendjes së luftës me Greqinë, dy kryeministrat Rama dhe Mitsotakis shfaqen të relaksuar në takimin politik të Anglisë duke biseduar së bashku. Situata duke është tensionuar pas një viti të ngarkuar në ekstrem për shkak të çështjes belere. Kryeministri Edi Rama nuk mbani natë për aktin jo aq dashamirës të homologut të tij grek Kyriakos Mitsotakis, që ka pasur ulje e ngritje me Tiranën zyrtare, që prej më shumë se një viti më parë kur u arrestua Fredi Beleri. Por pothuajse 4 ditë më pas Edi Rama është takuar me homologun grek, ndërsa në parlamentin shqiptar paralelisht ishte duke u diskutuar projekt deklarata e PDU-s, që kërkon edhe prej Greqisë zyrtare abrogimin e ligjit të luftës. Kjo fotografi nuk është përndar nga asnjë prej kryeministrave, por prej ministres Elisa Spiropali, ku Edi Rama dhe Kyriakos Mitsotakis shihen në bashkëbisedim. Ndodhi vetëm 4 ditë më parë, kur në media u bë publike kjo fotografi,
nga samiti i NATO-s e shpërndar nga Mitsotakis, nga e cila kishte hequr kryeministri Rama. Por duket se samiti tjetër që u zhvillua këtë të njëjtë në Britani të Madhe, ai i komunitetit politik europian e ka kaluar këtë moment pas krahëve nga të dy kryeministrat. Takimi ka ndodhur para nisje zyrtare të punimeve të samitit të liderve europian, ku kryeministri Rama është pritur si liderët e tjerë, ndërsa pati një takim edhe me kryeministrin e ri të Britanisë, Keir Starmer. Tirana do të mirëpres vitin e ardhshëm samitin politik europian. Kryeministri Rama tha se vendi ynë është kthyer në një stacion europian aktivitetesh të nivelit më të lartë politik. Kryeu i qeverisë ditën e djeshme ishte i pranishëm në samitin që u mbajt në Britaninë e Madhe. Sipas Ramës, kjo tregon pozicionin e ri që ka fituar Shqipëria në arenën ndërkombëtare. Krahas lajmit, Rama ka ndarë edhe një video me momentet kryesore nga samiti gjatë takimit me liderët botëror. Ky është një tjetër fakt kuptim plot i pozicionit të ri të vendit tonë arenë ndërkombëtare, ku deri dje jo vetëm që s'mund të imagjinohet të respektoheshim si të barabartë, shkruan kryeministri krah pamjeve nga Britania e Madhe. Ky samit u mbajt për herë të katërt në Londër dhe bëri bashkë rreth 50 lider nga pothuajse të gjitha vendet europiane. Zoti Frok Çupi më bashkohet në studion e Tirana Live në ABC News, jo vetëm për këtë lajm të ri, por për të komentuar edhe zhvillimet të tjera nga aktualiteti politik. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit ju, Elisa. Një koment parë, sa i rëndësishëm duket se po bëhet vend ynë, krahasuar me faktin se samitet të ndryshme të një niveli gjithnjë më të lartë po zhvillohen. Në vërtetën me pak fjalë ndoshta nuk e thua, po edhe me pak diçka thuhet. Jemi në një moment thuajse të pabesueshëm, thuajse në ëndër. Nga një vend krejt në periferi të botës, ose sidomos të Evropës, Shqipëria tani mund të krahasohet me përvlerat europianiste dhe përvlerat e kontributeve në Union. Mund të konsiderohet është në të njëjtën radhë me Francën, me Gjermaninë, me të cilat realisht e themeluan atë Union. Në momentet më të vështira që ka Bashkimi Evropian, ndërkohë kur, ju thash, ishte një vend i harruar, në momentet më të vështira po shfaqet Shqipëria si një garanci e vetë Evropës, si një pilar i Evropës dhe si një vlerë shumë e madhe e barazvlefshme me të gjitha vlerat themeluese të atij bashkimi. Kjo është një gjë që ka lidhje edhe me, sidomos në situatat të tanishme, në barret e mëdha që mban perëndimi për të mos hyrë aty se cili njëri që e njeh së të pak, e kupton se jemi në një prag ngjarjeve shumë të mëdha që ne nuk e dim akoma nëse do kenë sens pozitiv apo sens lufte. Dhe Tirana, Shqipëria, do të thënë, qeveria e Shqipërisë, është bëhet garanci e kësaj gjëje dhe ndërkohë merë garanci nga gjithë bota se ndodhet në avantguard të politikëve të botërore. Një gjë duhet shtuar, dhe më thëmë, për publikun, raportet me Britaninë e Madhe janë një risi e jashtë zakonshme për Shqipëri, një gjë që nuk e përfitore e dohet, ne kemi një histori të tërë, edhe mund të themë në mënyrë shumë, si thua, shumë populore që nërsa Britania ka tentuar her pas ere të ishte e pranishme në zhvillimet e Shqipërisë, Shqipëria gjithmonë i ka këthyrë në mënyrë absurde, i ka këthyrë kurizin, i ka këthyrë këtë kërgurë indiferencën, është era e parë që një kryeministri Shqipërisë kalon La Manshin për në Londër, që bëhet mik i admirushëm, që bëhet mik i domosdoshëm, dhe që bëhet një konsulent i qeverisë britanike dhe një bashkëpunëtor i qeverisë britanike dhe pastaj i gjithë perëndimit për zgjidhur problemet të mëdha siç është problemi i migrimit, siç është problemi i sigurisë, siç është problemi i keq informimi, siç është problemi i kibernetikës, i rritjes së kibernetikës. Ama shumë kanë ndihmuar britanikët, njësoj si besoj edhe vendet e tjera, si Shqipëria, si BE-ja gjithashtu, për të marrë fund lufta ndaj pandëshkueshmërisë, ndaj korrupsionit. Ditën e djeshme në Real Story, ambasadori britanik në largim, King Smith,
tha disa gjëra shumë interesante. Një ndërto ishte fakti se vlerësonte idenë që apeli në Britani nuk kishte shpallur mos kompetencë, nëse mund ta quajmë kështu nga vendimi për shpallën non grata të Berishës, por e kishte lënë atë në fuqi dhe i duke një lajm tet pozitiv i pyetur edhe nga Sokurballa. Duket se tani më të gjithë sytë e Europës janë për që dhënë fund, pse jo, edhe pandëshkueshmërisë, që deri dje asë nuk imaginohet si kurse njëjt me këto samite që do të zhvillohen dhe janë zhvilluar në vendin tonë. Shikon një qasje të prafër të bashkohen diku në një pikë? Po, pra dëshim keni të drejtë në të gjitha që thonë, dhe po të kishim praktikisht gjë e pamundur, kishim dy pamet të i balafaqenim me njëra tjetën, ku ishte Shqipëria para një dekade, dhe çfarë është sot, do kuptosh që në Shqipëri tani, atëherë ishin në Shqipëri dhe tani jenë në Britaninë e Madhe ose në Francë, në sensin shtetëror, në sensin e drejtësisë, edhe në sensin e bukurisë vendit. Por ajo që tha aty është konstatim shumë i saktë. Veçanërisht vitet e fundit, jo se Britania e Madhe nuk është e kujdesshme ndaj Shqipërisë, që para luftës dhe pas luftës së parë botërore. Por sepse këtu ka pasur një diferencë, me sa duket mos përputhja e kulturave, mos përputhja e qytetërimeve, mos përputhja me anglosaksoninë, e cila është një mëkat shumë i madh që udhëheqësitë shqiptare nuk janë ofruar aty, po e konsideroj qytetërim më vete për të pasur speranca të tilla. Këtë gjë e bëri vetëm Edi Rama si një kryeministri i Shqipërisë me vizion shumë të tejshëm dhe njëkohësisht pa paragjykime dhe me një dashuri shumë të madhe për prosperitetin e vendit. Jemi nëse e konstatuat sa do pak, ajo samiti që u zhvillua në Oxford, ishte një samit që kishte simbole shumë të mëdha, dhe mendo që ai samit do zhvillohet në Shqipëri në kushte akoma më simbolike dhe ndoshta në kushte shumë më të vështira. Mos harrojmë, ai ishte një samit që u zhvillua, samiti i Komitetit të Politikë të Evropës, i cili për ta dëshmuar se çfarë është një bashkim evropian më i zgjeruar, është një institucion i cili lindi për të bashkuar vendet e Evropës që janë anëtarë të bashkimit evropian ose që e ndajnë të njëjta vlera me bashkimin evropian, dhe për të thënë të vërtetën, bashkimi evropian korrektoi vetveten me atë komunitet. Do të thotë që ato vendet që u bën pengesë brenda bashkimit evropian për anëtarësimin, në saj të presidentit të Francës që propozoi këtë gjë, u krijoi ky komunitet i cili është vetë bashkimi evropian ose më gjerë, i cili u shpëton gjitha meskiniteteve që mund të lindin brenda grupit. Por mos harrojmë një gjë që ky komunitet lindi më njëherë pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia, dhe mos harrojmë një gjë që bashkimi evropian, Unioni Evropian lindi më njëherë pas luftës dytë botërore. Domethënë është një dhe praktikisht në Angli, ajo zhvillua në Oxford, në shtëpinë e njëjtë prodhuesit më të mëdhej të luftës dytë botërore. Gjë që dëshmon se e gjithë kjo gjë që po zhvillohet është për të mbrojtur perëndimin nga vlerat, në vlerat e veta nga pushtimet e nga invazionet lindore, dhe mos harrojmë, në gjithë këtë vlerë Tirana kthehet në qendër të kësaj gjëje pas një viti. Simbolika është shumë e fortë në fakt, por edhe mesazhet e përçuara verbalisht dhe jo vetëm gjatë këtij samiti që ne e pamë, ishte i pranishëm Zelenski, kishte një afrim me kryeministrin e ri britanik që vjen nga radhët e laburistëve, zoti Steimer, përsa i përket të gjithë panoramës që ne pam. Por ndërkohë edhe fjalët janë të rëndësishme të artikuluara nga ky i fundit, ta që do të jetë më pranë bashkimit Europian, se jo edhe më pranë zgjerimit të Ballkanit Perëndimor brenda bashkimit Europian. Është një lajm pozitiv dhe fakti që ky samit vjen në Shqipëri, pra tregon aty këtu diçka, sepse Shqipëria... Keni kapur një nga pikat nevralgjike të kësaj gjëje, e cila është me shumë nerv që në kuptimin pozitiv të gjës. Keni kapur atë që nëse Britania e Madhe para 8 vjetësh u nda nga Bashkimi Evropian, nuk u nda nga vlerat e Bashkimit Evropian. Shikoj, mos harrojmë edhe fuqitë të mëdha, kaq të mëdha sa Britania e Madhe, mund të kuptojnë se nuk kanë kryer një veprim që ia vlen për të kryer në plus që erdhen situata të tjera, pushtimi
pushtimi i Ukrainës është një gjë që e ka tronditur vërtet nga e ka tronditur në sensin më pozitiv ose në sensin më të gatishmërisë Britaninë e Madhe. Dhe kryeministri i Britanisë e tha, madje e tha edhe në takime me kryeministrin e Shqipërisë, se do të jetë krejt afër vlerave të Bashkimit Evropian dhe vetë ky komunitet realisht ka një presionim e vetveta për të korrigjuar, për të korrektuar atë gjë që u zhvillua para të disa viteve me Brexitin, i cili është një pikë historike, është e jona, në fundit e njerëzimit është, por që do të shikohet dhe do të realizohet në bazë situatave tjera. Takimi që kishte kryeministri i Shqipërisë me zotin Steiner, i cili është i sapo ardhur në qeverinë e Britanisë së Madhe, është një takim shumë e veçantë, do të thënë mund të krahasohet thuajse me takimin e zotit Zelenski, thuajse me takimet me Emmanuel Macron e tjerë, për arsye se kryeministri i Britanisë e konsideroi si një alat shumë të afërt Shqipërinë dhe kryeministrin e Shqipërisë, ku konsultoi dy gjëra shumë të rëndësishme. Konsultoi çështjet e sigurisë, gjë që është shumë e rëndësishme, dhe mbi të gjitha çështjen e emigrimit, ku Europa tani po konsideron si model raportet dhe marrëveshjen midis qeverisë së Italisë dhe qeverisë së Shqipërisë. Janë lajme që u thashë që duket sikur po të ishim dikur para disa vitesh dhe ti tregonte dikur si ndër, do konsideroj si thuash para njerëzor, se ka parë një ëndër shumë të madhe dhe shumë të fuqishme. Por ja ku jemi, dhe Shqipëria tashmë është një, mund të konsiderohet një antare Bashkimit Evropian, pavarësisht nga statusi, por dhe një antare me një, si me thënë, me një specifik, me një lezet tjetër më të madhe, se është duke u zbuluar, dhe është duke u zbuluar nga qytetarët e Europës, dhe jo thjesht nga politikat e Europës, që realisht ishte i njohur dhe i zbuluar. Mirë, ne do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi edhe për një koment fundit lidhur me ato që pritet të ndodhin ditën e hënë në SPAK, ku dëshmojnë familjarët e Aleks Nikës. Në Tirana Live, ambasadori Britanisë së Madhe, King Smith, thotë se është i kënaqur pra me vendimin e Komisionit të Apelit që lanë në fuqi aktin e qeverisë britanike që shpalli në ngrata e kryeministrin Sali Berisha. Në emisionin Real Story, diplomatin e largim tha se Britania do të vijojë mbështetjen për Shqipërinë në luftën e saj ndaj krimit dhe korrupsionit. Drejtësia e re ka filluar të funksionojë, u shpreh Smith, dhe duke ju referuar rastit Beleri, tha se funksionon edhe më mirë se sa në sistemin evropian. Ambasadori në largimin e Mbretërisë së Bashkuar, Alastair King Smith, në emisionin Real Story, se është i kënaqur me vendimin e Komisionit të Apelit që la në fuqi aktin e qeverisë britanike për shpalljen non grata të ish kryeministrit Sali Berisha. Jemi me të vërtetë kënaqur që Komisioni i Posaçëm i Apelit për Imigracionin mori vendim në mbështetje të pozicionit të qeverisë sonë për këtë çështje. Besoja kuptoni që përparësia e qeverisë sonë është siguria dhe sigurimi i Mbretërisë së Bashkuar dhe qytetarëve në Mbretërinë e Bashkuar, dhe ne do të mbrojmë me forcë çdo vendim të marrë në këtë kuadër. Ambasadori shprehu mbështetjen e vendit të tij ndaj Shqipërisë në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, duke siguruar forcim të marrëdhënieve me institucionet e drejtësisë. Do të përforcojmë prokurorin e posaçëm, policinë e shtetit dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese me qëllim që llogaridhënia dhe drejtësia të bëhen realitet për qytetarët. Shqipëria do të mbajë së shpejti zgjedhje shumë të rëndësishme, kështu që dëshirojmë të shohim vazhdimsi progresi me qëllim që sa më pak individ me lidhje me kriminalitetin dhe korrupsionin të fitojnë influencë brenda vendit. Diplomati tha se drejtësia e re ka nisur të funksionojë duke zbatuar standarde të larta. Duke ju referuar rastit Beleri, theksoj se ndonjëherë funksionon edhe më mirë se sistemi evropian. Tani shohim që ka më shumë drejtësi dhe është shumë më mirë kur në vend zbatohet drejtësi kombëtare. Britania tashmë është në dorën e laboristëve të cilët fituan zgjedhjet e fundit, por ambasadori thotë se marrëdhëniet mes dy vendeve do të mbeten të forta.
është e rëndësishme që është shkuar për te i dallimeve politike. Po këtu keni Partinë Socialiste, ndërsa në Mbretërinë e Bashkuar ishte Partia Konservatore dhe tani ajo Laburiste, që pavarësisht dallimeve partiake, ne duam të forcojmë marrëdhënien dhe të sigurohemi që është e fuqishme. Jo vetëm lufta kundër korrupsionit, por edhe lufta kundër emigracionit ilegal do të vijojë të mbetet në fokus. Ambasadori tha se falëmarrëveshjes arritur mes dy shteteve, numri i shqiptarëve që shkojnë në Britani në rrugë jo ligjore është ulur. Të gjithë ishim të shtangur me shifrën prej më shumë se 12.000 shqiptarë që udhëtuan në mënyrë të paligjshme në vitin 2022. Vjet numri ul në më pak se 1000 vet. Dhe këtë vit është më pak se 150 vet. Por çfarë përfiton Shqipëria nga marrëveshjet e arritura me Britaninë dhe Italinë për emigrantët? Kanë krijuar edhe një këndvështrim tjetër për Shqipërinë. Shqipëria ka rëndësi për Mbretërinë e Bashkuar dhe për sigurinë e popullit të Mbretërisë së Bashkuar, duke shpresuar që gjithashtu edhe Mbretëria e Bashkuar ka rëndësi për Shqipërinë. Ka të bëjë edhe me këndvështrimin e njerëzve. Tani, ata e shohin Shqipërinë si vend fantastik me turizëm shumë të mirë. Alastair King Smith pranoi se investimet e Britanisë së Madhe kanë qenë të pakta në Shqipëri, por gjërat kanë ndryshuar në vitet e fundit dhe në vijim parashikohet mbështetje në disa fusha. Një pikë ku jemi angazhuar të bëjmë gjithçka mundemi si Mbretëri e Bashkuar është të ndihmojmë Shqipërinë dhe Kosovën me realizimin e Ekurudhës Durrës-Prishtinë që është e rëndësishme për shqiptarët e kosovarët, por edhe për të gjithë rajonin. Në përfundim të misionit të tij diplomatik në Shqipëri, ambasadori Alastair King Smith bën thirrje që të rinjtë të përfshihen në politikë, partitë rifreskohen me njerëz të rinj dhe shoqëria civile të forcojë rolin e saj. Mirë, duket se gjithë ato që trajtuam çupje edhe ambasadori britanik në largim i artikuloi aty këtu gjitha çështjet e rëndësishme, por çështja e rëndësishme le ta themi përse i përket hetimeve të SPAK me marrjen e ngjarjes së 21 janari, duket se ujrat po lëvizin në drejtimin e duhur, nëse do ta gjykojmë kështu, pasi të hënon janë thirrur si dëshmitar Bashortja dhe Xhaxhaj i Alex Nikës që kanë paditur Berishën dhe Bashën. Një koment fundit për këtë. Kjo është një ngjarje që realisht pak e figurshme mund të krahasohet me vetë themelimin e shtetit, me vetë krimin e shtetit shqiptar. Do të thonë, është krijuar një shtet që ka ardhur ashtu si ka ardhur derisa u zhyt në krim me Berishën dhe u qenj një shtet kriminal, siç është edhe ka thënë gjykata e drejtave të njerëzit, gjykata evropiane e drejtave të njerëzit, ai është një shtet që kreu krime. Dhe kjo që ndodh me 21 janarin, realisht themelohet shteti tjetër, shteti i të drejtës, shteti normal, që do të pastrojë gjithë, si thua, ato mbetje të llatashme që duhet ca kohë, por fillimisht do të dënohen ata që kryen krimin. Në krimin e Berishës sigurisht janë të involvuar plot instrumentat të tjerë, por që ai bashkë me ministrin e jashtë, ministrin e brendshëm të asaj kohe, mbajnë barrën kryesore të asaj, si më thënë, të ati krimi shumë monstruoz. Pse hapet sot dhe pse ka shpresë sot? Ai është një gjykim i cili është mbyllur nga vetë kryeministri, është izoluar, është deformuar, janë fshehur krimet, janë fshehur faktet, janë fshehur provat. E keqe tjetër është se në atë krim janë përzierë, janë involvuar gjykatat shqiptare. Të gjitha gjykatat janë kriminale. Të gjitha kanë mbyllur çështjen. Janë involvuar mjekët më humanët të botës. Kanë kryer akt kriminal për të fshehur provën. Janë involvuar gazetarët, i mediat, të cilat kanë marrë pjesë drejt për drejt në fshehjen e provave deri dhe në fshehjen e një gazetari të tyre që është shnjërzore për ta që ishte i plagosur dhe po ikte jeta dhe që i detyruar të largohej më njëherë nga vendi se mund ta vrisin kolegët e tij. Pra, ëhëna është një ditë shpresë për këtë dosje apo? Ëhëna është një ditë kthese shumë e madhe. Është një kthese jashtëzakonshme që e vë drejtsinë në kundër pandëshkueshmërisë së deritanishme dhe vë drejtsinë në një shpresë për ashtu që thoni edhe ju, po në një shpresë për individin, një shpresë për qytetarët. Ju falenderoj shumë çupi. Edhe unë ju falenderoj. Mirë, do të shkojmë në të tjerë fillima. Mirë, jemi rikthyer sërish. Deputeti i Partisë Demokratike Zulli Bylukbashi flet pas takimit përse i përket pikave të diskutimit për reformën zgjedhore. Ndjekim.
tjera për të qartësuar detajet e fundit, po gjykoj që ajo që do të ecë përpara është pikërisht kjo, votimi nga i atyre kanë të drejtën kushtetuese për të votuar ditën e votimit në Shqipëri për parlamentin e Shqipërisë. Kjo pikë e gjeti. Pra unë, si që thash, kemi ecur tashi në diskutimet të detajeve teknike, mund të kene elemente të qëtojnë pa jo që është e rëndësishme, një e drejt efektive. Është e papranueshme dhe majoranca, pra ne u përpoqëm të impononim pikërisht këtë dhe patëm mundësinë që ta çojmë përpara dy kategori shqiptarësh që janë në emigracion. Ata që janë të regjistruar në mënyrë të ligjshme dhe ata që janë regjistruar në mënyrë të paligjshme. Kushdo që është jashtë Shqipërisë për një arsye të rëndësishme, sidomos emigracioni, po ka një dokumentacion minimal dhe një adresë me cilën mund komunikoj me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, do kenë të drejtën e votës. Pra nuk përjashtohen ata të cilët kanë një permes të sojourn apo një tjetër regjistrimi. Të gjithë shqiptarët në emigracion dhe kanë drejtën e votës dhe unë kjo një arritje e rëndësishme. Sigurisht do shohim detajet e fundit të draftimit nga ekspertët, por besoj në këtë pikë kemi. Gjithashtu e Partisë Socialiste për të përcaktuar një herës tjetër, pra për një prag tjetër i cili është thjesht më i ulët se sa ai që ishte më përpara, që përsëri po kjo majorancë kishte vendosur, në dukje formale e trajton propozimi i Partisë Socialiste vendimin e gjykatës kushtetuese, por në mënyrë efektive përsëri mbetet një prag shumë i lartë dhe pak persona do të kenë mundësinë ta kapërcejnë. Ne refuzuam këtë propozim dhe kërkuam që në kuadër dhe të çfarë çështja i standardi, si që kemi në qëndrimin tonë publik, i 90% të shteteve europiane që përdorin një version liste të hapur, të gjendet një formul edhe në përputhje me dispozitën kushtetuese, që të bëhet efektive në mënyrë maksimale votimi para pëlqyes i zgjedhësve për të përcaktuar dhe për të personalizuar deputet që zgjidhen parlamentin e Shqipërisë. Sigurisht duke bërë balancat e nevojshme midis dy qëndrimeve tonit dhe atyre të majorancës. I është lënë detyra ekspertëve për të eksploruar një proces të tillë, duke u referuar dhe sisteme zgjedhore që janë të mirë njohura apo që edhe mund të jenë përdorur edhe në Shqipëri, siç janë ato me antarësi mikse ku një pjesë e mandatit personalizohet. Opozita e ka 1/3 e mbyllur dhe 2/3 e listës e hapur sipas dispozitës kushtetuese. Kjo është ajo që përcakton limitet dhe dispozitës kushtetuese. Ne do të kërkojmë shtrirjen maksimale të votimit preferencial të zgjedhësve dhe sigurisht në atë moment do të binte, pra ato që do të jenë të hapura do të binte nevoja për çdo lloj hersi frenues si ai që ka propozuar Partia Socialiste. Më shumë se sa kaq nuk mund të themi sepse është lënë detyra ekspertëve për të parë kush janë hapësirat e diskutimit. Sigurisht dhe një vendim tjetër gjykatës kushtetuese që ka lidhje me pragun zgjedhor që përjashtonte kandidatët e pavarur, 1% shkallë kombëtare, ndërkohë ata garojnë në mënyrë vendore, apo dhe fakti që kryetarët e partive kanë të drejtë të garojnë në disa qarqe, ka qenë jo vetëm antikushtetuese, po për këtë ka qenë rekomandim i qartë ose Beodirit që në vitin 2008-2009, kur e kritikoi këtë si një pabarazi që ishte në jo në përputhje me standardet kombëtare. Bashkë një pyetje teknike. Për shqiptarët, për shkakun që ndodhen në Britaninë e Madhe dhe kanë dokumenta si kosovarë, edhe këtyre ju jepet e drejta e votimit? Ky është një diskutim që u bodhen në nivel teknik dhe me përfaqësues të zyrës regjistrit kombëtar gjendjes civile. Kjo është një problematik shumë e veçantë, e cila ka dhe të ngjashme të tjera, të cilët i kemi lënë detyrë ekspertëve të shohin kush është hapësira, sepse ky është një problem që të gjithë ne e dimë. Janë shumë shqiptarë
që janë të regjistruar me të dhënat të tjera në Mbretërinë e Bashkuar, apo kanë ndryshuar emrin, siç mund të ndodhë në Greqi apo në vende tjera, por në fakt është person në shtetë shqiptarme. Cila do të jetë zgjidhja, ja kemi lënë ekspertëve për të rrahur mendimin e tyre për ta bërë efektive dhe të është pra Oer të Bylluk Pashtit, duke artikuluar të gjitha pikat e diskutimit, me sa duke të shtaritur dakordësia mes opozitës dhe majorancës, a i ka thënë si kanë betur vetëm disa detajet teknike, ndërsa përse i përket votës së diasporës duke të se është arritur dakordësia për të marrë pjesë të gjithë në këtë proces të votimit. Duke të se edhe një element tjetër ku ka qënë patatja në zetë, leta i shuajmë në tavolinën e diskutimit me sti grupit të dialogut, ka qënë gjithashtu edhe Hersi, ku si pas zotit Oer Bylluk Pashtit do duhet një herës tjetër me një prag shumë të ullët, por të gjitha këto do të mund të konsultohen nga ekspertët për të pasur gjithashtu një draft, edhe pse në pak ditë përmbyllet deadline-i për një reformë zgjedhore. Na kemi mbërritur në fund të Tirana Live, qëndron në ABC News, më pas vjen Genta Dobra me Money Report, klikoni gjithashtu në ABC News.al për të informuar në kohë reale lidhur me të gjitha zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkë i takojmë në orën 17:00.